Me gjithë krizën financiare që po trondit Shtetet e Bashkuara, disa anëtarë të Kongresit amerikan e gjetën kohën të presin dje një grup prej 6 aktivistësh të shoqërisë civile nga Ballkani. Ata janë nga Kosova, nga Shqipëria, Maqedonia dhe Mali i Zi, ndodhen këtu për 2 javë dhe shpresojnë të mësojnë se si funksionon shoqëria amerikane në disa aspekte të rëndësishme të saj. Kolegu ynë Ilir Ikonomi njofton nga selia e Kongresit. Programi administrohet nga Këshilli Kombëtar Shqiptar Amerikan dhe quhet Hope, shpresa. Është shpresa që këta aktivistë, pasi të kthehen në vendet e tyre, të mund të zbatojnë atje njohuri që kanë marrë në Shtetet e Bashkuara, si funksionojnë bashkitë, administratat lokale, policia, zjarfikësit, arsimi e deri te Kongresi. Dje ata ishin pikërisht këtu në selinë e Kongresit. When the fellows come to Washington and they see how Congress operates and they see the Kur pjesëmarrësit e programit vinë në Washington, ata shikojnë se si funksionon Kongresi, shikojnë demokracinë në veprim. Kur kthehen në Kosovë, ata ndihmojnë për të forcuar demokracinë atje, thot antari dhombës së përfaqësuesve Eliot Engel. Për këtë qëllim, secili prej tyre shoqëroi dje gjatë gjithë ditës një antar të Kongresit. Pata shansin shumë mirë të jem mysafir i Kongresit dhe të jem në përcjellje të kongresmenit Republikan John Bozman, i cili ishte një kongresmen shumë dinamik, shumë energjik, shumë i suksesshëm. Kisha shumë kënaqësinë e madhe kisha me kongresmenin Earl Pomeroy, që është ka qenë mbështetës dhe është mbështetës shumë i madhi çështjes shqiptare, sidomos Kosovës. Isha gjithë ditën, domethënë përcjellje të kongresmenit Pomeroy, kishte një takim në kongres, pastaj votimet që kishte për ligjin. And so Nancy Pelosi, first woman speaker of the House. Edhe për antarë të kongresit, është kënaqësi të bisedojmë me të ardhurit nga Ballkani, dhe të japim vlerësimet e tyre. Kongresmeni Earl Pomeroy nga Dakota e Veriut shpreh kënaqësinë që sipas vëzhgimeve të tij, shteti i ri i Kosovës nuk ka treguar asnjë shenjë largimi nga plani aftësari. Kosova në këtë periudhë të fillimit ka treguar se është gati të bëhet një shtet i pavarur, me gjithë sfidat që ka patur përpara, thot zoti Pomeroy. Aktivistët nga Ballkani erdhën në kongres ndërkohë që ligjvënësit janë mjaft të zënë me krizën financiare. Kongresmeni Pomeroy thot se ky ishte një rast i mirë për të reflektuar. Even mature democracies like the United States, demokracitë të pjekura si Shtetet e Bashkuara, edhe vendet e pasura si Shtetet e Bashkuara kanë probleme. Ato janë të pashmangshme. Çështja nuk shtrohet nëse ke apo jo probleme, por si zgjidh këto probleme, dhe kjo e dallon një vend nga të tjerët. Për sa i përket Kosovës, thot ai, ajo i ka përballuar mjaft mirë problemet e saj. Për zërin e Amerikës, Ilir Ikonomi, Uashington.